Për herë të parë është kompletu sistemi i adresave në komplet territorin e vendit. Nuk ka asnjë rrugë pa adresë zyrtare. Pej veriut, do me thonë deri në jug, pej lindjes në perëndim, secila rrugë ka adresën e vet zyrtare, secili objekt e ka numrin e vet zyrtar. Mo nuk kena nevojë me u orientu me ndërtesa, me objekte të ndryshme, thjesht e jep emrin e rrugës, numrin e shtëpinë, numrin e shtëpisë edhe qoftë taksisti, qoftë emergjenca, gjithçka tjetër, vjen pa humb kohë edhe pa humb orientimin saktësisht para derës tonë. Secila shtëpi e ka hyrjen me një saktësi 1 metër. Do më thonë, për vitin e ardhshëm është një aplikacion Aris Mobile që i thojna, që ka fillu procedura e krijimit tina. Kë aplikacion ku më shërby gjitha institucioneve. Qoftë emergjenca, qoftë polici, prokurori, taksista, kompanive që shpërndojnë mall dhe gjithçka tjetër, kemi dhënë emrin mbi emrin, nuk ki emrin mbi emrin e rrugës, kemi dhënë numrin e objektit edhe nuk ki nevojë të më lodh apo vjen ajo. Sepse kjo ku me kon pa pagesë, ku me kon i qasshëm edhe direkt, ku me letu rrugën, procedurën, ku me kursy kohë, ku me kursy naft, për secilën prej atyne që e humbin rrugën nëse diçka tjetër.